Në pavatin e sportit, Ramazan Njala, dje në orën 17, u zhvillua ndeshja ndërmjet skuadrës së qytetit ton, Teuta, kampione Shqipëris, dhe skuadrës Golden Eagle e Suarekës, kampione Kosovës. Ndeshja u zhvillua me rivalitet sportiv në tre pjesët e para me një diferencë të ngushtë. Në pjesën e katër, ekipi kosovar, sigurisht me një nivel shumë të lartë, me një buxhet rreth 1 milion euro, mbajti diferencën e pikëve të pandryshueshme. E gjithë ndeshja përfundoi me rezultatin 73-89 në favor të ekipit të Kosovës. I urojmë ekipit tonë Teuta rrugë të mbarë në kampionatin kombëtar të basketbollit për meshkuj. Ndeshja e radhës do të luhet në ekipin e Vllaznisë në pallatin e sportit Qazim Dervishi Shkodër.